M Chic bën një vjeç në ambientet e reja të salonit sa modern dhe elegant, ku çdo vajzë grua përkëdhelen nga duart e majlindës dhe mendja e saj gjithnjë kreative. Të gjitha klientet që frekuentojnë këtë salon dalin jo vetëm më të kuruara, por edhe më të paqta, pasi Majlinda i ofron mundësinë edhe të çlirimit të gjitha streseve të akumuluara gjatë ditës, pasi ajo ka menduar me detaje se si të kënaqë në maksimum klientet e saj. Majlinda na tregon më shumë mbi mënyrën e saj të konceptimit për këto shërbime që ajo ofron. Ku shërbimi fillon me larën e kokës në lavatest, i cili vjen në një mënyrë shumë të veçantë në salonin ton, shoqërohet me një masazh limfodrenant, i cili ndihmon në shkarkimin e tensioneve të ditës, streset dhe jep anasilltas një relax klientit. Pas larës së lavatestit, i cili vjen në këtë lloj mënyre, ulet për të marrë shërbimet e tjera të salonit ton. Ju çfarë shërbimesh të tjera ekstra ofroni? Kemi nga një doktor italian i cili vjen për të bërë refleksologji plantare. Kemi një doktorin i cili vjen nga Tirana për të bërë fillerat, botoxin, për të bërë mikeshat tona dhe më të bukura. Kemi një vajzë shumë të talentuar e cila vjen nga Spanja për të bërë microblading. Sigurisht kemi doktoreshën e cila vjen nga Italia për të bërë trajtime reiki, të cilat shumë njerëz e din se çfarë janë dhe se sa benefite kanë për shëndetin e njerëzve. Këto janë shërbime shumë të veçanta. Ndalim pak në këto shërbimet e veçanta, pasi ti Majlinda ke sjellë një risi në konceptin e parukerisë në vendin tonë. Për të gjitha ato vajza, grupe mikeshash apo shoqesh, të cilat duan të kalojnë disa momente ndryshe bashkë. E kam konceptuar ndryshe këtë pjesën sepse shpesh herë vin 2-3 shoqe bashkë, kam për të shkuar diku në një festë dhe këtë festën neve arrim të kthejmë shërbimet tona në një festë të vogël ku dikush ka ditëlindjen dhe kërkojnë të bëhen dhe të bukura dhe ndërkohë të festojnë bashkë me ne. Por nuk është vetëm kaq, sepse neve nuk bëjmë vetëm festa. Kemi një ambient shumë special në salonin ton, i cili është ndryshe. Do kisha shumë dëshirë të ta tregoja, sepse është një sallë e vogël prive, e cila është e konceptuar për ato persona të cilët kanë nevojë të kenë privatësinë e tyre. Ky është ambienti prive i cili është ofron një shërbim ekskluziv nga duart e mia dhe ku privatësia dhe relaksi është sigurisht në maksimum. Këtë vitin e fundit ke sjellë një produkt i cili ka bërë efekte magjike tek personat të cilët kanë pasur probleme me rënjen e flokëve, pikërisht me Hair Restorerin. Na tregu pak si ka ecur ky produkt. Në fillim, në fakt, kam quajtur vogëlushja jonë e vogël, e cila do na sillte këto risi të reja dhe ajo bëhet që madhe dhe aq e njohur tashmë ku njerëzit e kanë mikpritur, sepse reagimet dhe feedbacku mbrapa i të gjithë personave që kanë marrë dhe janë kuruar me të ka qenë shumë i mirë. Dhe sigurisht që është jam krenare për këtë magji të vogël që kam në sallonin tim dhe ja sugjeroj gjithmonë njerëzve dhe kur ato më kthehen të kënaqur, kjo është kënaqësia jonë pastaj që marrim nga puna që kemi.